Jazz, një muzikë kozmopolite brenda së cilës ndërthurën shumë stile muzikore me prejardhje nga kultura të ndryshme, vjen për herë të parë në librin Shënime për muzikantin nga Markelian Kapidani. Ky libër ju vjen në ndihmë të gjithë atyre që studiojnë muzikë, të cilën Kapidani përpiqet ta trajtojë dhe analizojë nisur nga përvoja e tij si kompozitor dhe performues. Për sa i përket muzikës jazz, Kapidani thotë si mungon vendit, por pohon se ka një numër në rritje të rinjve që duan ta njohin këtë formë muzikore. Libri vjen si formë teknike, teorike e mësimit të muzikës së improvisuar dhe të jazzit. Në veçanti, pra prek ato aspektet e fshehta të improvizimit, të idiomës muzikore, kodeve ritmike dhe harmonike me të cilat ndërtohet kjo muzikë dhe të gjitha këto elemente pra janë të servirë përmes shembujve. Ekziston një dëshirë e madhe, ne kam pa këto tre vite që ne po bëjmë këtë eksperiencë të re, kam pa që janë të etur për të kuptu këtë lloj muzike e cila i mungon vendit, sepse ato ndjenë, muzikantët e rinë ndjenë këtë gjë, sepse dalin nga akademia, për dalin si muzikant klasik, okay? Dhe shumica atyre shpesherë fillojnë e shkruajnë këngë për festival. Problematik mbetet mungesa e klubeve jazz dhe Kapidani kërkon që Ministria Kulturës të kthej sytë edhe te kjo gjini muzikore. Duhen klube jazz, duhen pra vende ku njerëzit të mblidhen për ta dëgjuar këtë muzikë. Krijimi i këtyre ambienteve, i këtyre realiteteve do ta lehtësonte në mënyrë të jashtëzakonshme futjen e kësaj muzike, e cila është shumë e rafinuar, është diçka mjaft fisnike për sa i përket gjuhës muzikore. Kushtet janë, ekzistojnë akademia, ekzistojnë teatro, ekzistojnë, mungojnë koncertet, është e thjeshtë fare, pra mungojnë një politikë e hapur, me mendje të hapur, ministritë e kulturës, shoqatat, tjere, tjere, të mendojnë më shumë për të mirën e mendjes së njerëzve. E mira mendje së njerëzve bëhet duke i dhuruar muzikë, artë, kulturë. Për sa i përket projekteve, Kapidani shprehet se në koncertet e tij të ardhshme do të publikojë albumet e reja.